mundshme strukturore dhe institucionale dhe ndryshim ligjesh të ndryshme, kryesisht në këto 3 fusha. Nëse më pyesni pasaj se e kuptoj unë, po që i ndërthurët, ajo që ka të bëj me pjesën e drejtësisë, unë mund t'ju them që ajo është ende në fazën e hartimit të analizës dhe të planit të veprimit. Po përsa i përket fushës së qeverisjes, antikorupcionit dhe sundimit ligjit ku fokusi kryesor është tek kuvëndi dhe roli i tij në raport me 2 pushtetet e tjera në këto 3 fusha, them që kjo pjesë është tashmë ka hyrë në rrugën në fazën finale, kurse pjesa për drejtësinë do të dojë dhe më shumë kohë, edhe është shkëputur, është ndërprerë për shkak sepse ne nuk deshëm ta miksonim ose ta lidhnim atë me fushatën elektorale, për shkak sepse çështjet që lidhen me drejtësinë kanë një logjik krejt të ndryshme nga logjika ose më saktë nga qëllimet që ka një proces elektoral. Dhe do të ishte një gjë gabuar nga ana jon nëse këto do t'i miksonim. Prandaj ishim shumë të kujdesshëm dhe ndërprem këtë proces për ta rihapur mbasi të mbaroj fushata elektorale. Edhe kjo në vetvete është një tregues i faktit se si e shohim ne këtë këndvështrimi që kemi, pozicioni që kemi lidhur me këtë çështje, që shqetësimi ynë është se si ta çojmë përpara reformën në drejtësi dhe se si të shkojmë drejt konsolidimit të sistemit të drejtësisë në standardet më të mira europiane. Nëse më pyet për standardet, kjo është një gjë që nuk e kërkojmë ne, e kërkojmë vetë reforma në drejtësi, e kërkojnë shqiptarët, e kërkojnë dhe Bashkimi Evropian. Pyetje drejt për drejt për SPAK. Shumë arrestime, gjurmët që kanë lënë si pas jush edhe në politikë. Më jep një koment dhe si e vlerësoni punën e SPAK. Në media keni një qasje shumë gabuar. Pse? SPAK-u nuk merret me partitë politike. SPAK-u nuk godet në partitë politike dhe në politikë. Zyrtarë? SPAK-u, jo, lutem. SPAK-u është një organ kushtetues i cili së bashku me gjykatën e posaçme, gjykon, kanë mision të tyre kushtetues luftën kundër krimit të organizuar dhe luftën kundër korrupsionit në nivelet e larta të zyrtarëve të shtetit. Pra nuk janë fokus i tij, as subjekti i tij, as partitë politike, as lufta politike. Përkundrazi, nëse do ndodhte kjo, do të ishte shumë e dëmshme. Fokusi për ta është pa dallim, pa çfarë përkatësie politike kanë zyrtarët, çfarë krahine kanë ata, apo çfarë ngjyrash politike ata mbrojnë apo përfaqësojnë. Subjekt janë zyrtarët e nivelit lartë, pa bërë dallime midis tyre. Dhe shumë e gabuar që terminologjia ose shprehjet që përdoren që po goditet brenda PS, pse nuk goditet më shumë brenda PD-s e tjera. Nuk ka SPAK-u fokus partitë politike. Dakor, e heqim këtë element. Po sigurisht është absolutisht pozitive. Ajo që jo vetëm SPAK-u. Edhe një gabim tjetër që bëhet sot është që e gjithë qendra e rëndesës te reforma në drejtësi është tek prokuroria e posaçme. Kjo është qasje shumë e gabuar. Shumë e gabuar. Në raport paktën me interesat e zhvillimit të shoqërisë, interesat e forcimit të shtetit drejtës dhe me interesat e vetë qytetarëve. Çështjet që lidhen me SPAK-un zën një minimum, një përqindje minimale në raport me numrin e përgjithshëm të çështjeve. Dhe ne kemi shqetësime, probleme të ndjeshme që duhen adresuar dhe që duhen trajtuar. SPAK-u në vetvete, meqense nëse duhet t'i përmbahem pyetjes suaj, është një eksperiencë pozitive. Është një pritshmëri e reformës që është në rrugën e përmbushjes. Dhe ai në veprimtarin e vet është një në vlerësimin tim, po jo vetëm në vlerësimin tim, edhe çfarë rezulton edhe nga sondazhet publike, edhe nga vlerësimi i opinionit publik, është një eksperiencë suksesi. Është një model suksesi. Natyrisht, ky është një proces, është vetëm në fillimet e punës. Ka gjëra që duhen rregulluar, ka gjëra që duhen përmirësuar dhe kjo është një gjë fare normale. E kundërta do të ishte e çuditshme. Megjithëse jemi këtu, zgjatja e mandatit duhet ketë apo jo, zoti Gjoni, sipas jush? Është kërkuar nga prokurorët e SPAK-ut, kjo do t'i nështrohet një gjykimi, duhet parë argumentat, deri më sot është
unë njoh si diskutuar ende për shkak të situatës. Absolutisht, dhe nuk do ishte korrekte që të shpresha, pavarësisht pozicionit tim personal, të shpresha edhe në cilësinë e kryetarit të këtij komisioni, po dhe si ligjvënës, të shpresha sot pa parë se cilat janë argumentat, edhe ose më saktë pa bërë një diskutim me vetë propozuesit e kësaj kërkese dhe e këtij projekti, por dhe pa bërë një diskutim edhe me faktorët dhe aktorët e tjerë të interesuar për ndryshimet të nevojshme të kësaj natyre. Letë mos harrojmë se kjo është një nga 150 kërkesat që kanë sjellë institucionet e sistemit të drejtësisë në kuvend, dhe të cilat duan kohën e nevojshme për t'u njohur, për t'u adresuar dhe për t'u reflektuar. Dalim pak nga drejtësia, futemi përsëri në politik. Zoti Gjafa, ju keni eksperiencë të gjatë, jeni përballur me zotin Berisha si në opozit dhe në majorancë. Dua një koment për kundërshtarin tuaj politik, historik do ta quaja. Shikom, Sali Berisha sot është gjëja më e keqe që mund t'i ndodhte Partisë Demokratike në këtë garë elektorale, për të sotme dhe për të nesmen e saj. Për shkak se jo aq për shkak të moshës së tij, po për shkak të mendësisë të tij dhe kohës që ka përcyer këtë lloj mendësie dhe këtë lloj qasje politike nga ana e tij. Dhe nëse ka sot një problem që ka Partia